Ridwan, a ju kujtohet shpesher e di që këta më të vjetrit, në fakt, gjyshri tonë, kanë thonë që ju ka ardhi natë me pranu që edhe burri qanë dhe i dalin lotë. Edhe kanë thonë që vaj burrit është kënga, po në fakt, kur ke qajt, a, e më banë men, kur ke qajt për herën e fundit, qoftë për moment e gëzimi, apo edhe për të prekshme, sepse Ridwanin e njojnë si një person që ofron edhe fuqi fizike, edhe logistike, po edhe ndim. Edhe me këto ndikujna që ka qajtë Ridwani, ose me po është kogja, një farë ti vesh fotografi me qajtë. Tregon a kurka. Nuk është e vërtet që i voj burrit është kongë, voj burrit është vaj. Për një me? Po. Unë, po ta thëmë, tashtë të bisedu më herët, jashtë kamerët. Po. Për me shku mas Halil Kastratit, duhet me po zemë në guri. Duhet me qenë me të vërtet shumë e forë. Unë kam shku shumë mas Halilit, gjatë pandemisa dhe të në kohën kam qajtë. Kam po lejle i rasti. Po dhe kanalet ku t'isha të Halilit në YouTube, jenë nuk muna me nalë vetën pa qajtë. Njëheri kam thonë Halilit, ishë në makinë dhe gjëmë, tash ku më konë hera fundi që i vim asë teje. Tash që jetë ndash ma. Se po mërzit në? Tash nuk kam lëtë me delë ma. Tash edhe atë qonë dhe mërburë, fa qaj. Po pikrisht ishte aja, unë kore shën i fmi të ukojtë, nuk mërzit në forë se fmija është i kryon për me qajtë. Edhe nga ona e femë në ato qajnë. E ma isha vetë në atë momentin e fundë, kore posha Halil Kastratin, të ukojtë, hoxën, atëherë mund përsi të kevoj me të mojë. Gjithë më beshin më e vetën se e diku që ti je i punë. Nalë të isha lirë, ndoshtë më më nëllë. A të emocioni... që të i të bani qonë, qonë edhe burat, dhe nuk është konga, pra? është emocioni, jenë ato emocionit kur qaj për ikzimit, qaj edhe për inimit, ta është edhe ma herët, emociona shumë shpet, emocionona dhe më thonë prejkna shumë shpet. Në rastet veçanë. Po vetë fakti që del edhe pa hezitim me kërku dikojnë që ka humbë është, dëshme qenë, po me ndojonë. Gogja e edhe i ndjeshëm për me mujtë me bani aksion t'il. Jo vetëm, ose me nuk po flasëm gjithë për humbjen e dikujt, sepse jemi shumë t'u jep feks, edhe kur i ndimon dikujt që ka nevoj diqka, edhe kur shkojnë të ke fundit ndim është edhe veç po mendoj me undon me ndëgju dikon kontrafen diqka, ose se që të shumë. Jemi edhe emocioni gëzimi, për shamu, ku ko gëzim matë marë për neve volatarës e ku të gjojmë një njerit gjallë, të cilën e kënë kërku me ditë, apo me orë.